Dalja nga sistemi ishte përmendur edhe më parë. Opozitës i sugjerohej si nga brenda politikës, ashtu edhe nga ata që vëzhgojnë ato për profesion, por pak kush e kishte besuar deri në shkurtin e 2019-s, kur pakica parlamentare e bëri fakt duke dorëzuar mandatet. Demokratët kishin dhënë një sër sinjalesh se nuk do të pranonin më refuzimin e mazhorancës, e cila e kishte rrëzuar me forcën e kartonit çdo nismë dhe amendament të opozitës. Pakica humbi në parlament një nga betejat e saj më të forta, ato për vitin në politik. Qofse ju përdorni kartonet e zeza të nxirra të krimit siç i keni, në qoftë në rast se ju përdorni sot këtu diktatin e krimit si përfaqësues të tij për të hedhur poshtë këtë amandament i cili do të bënte historinë për shqiptarët. Përndryshe, ju garantoj se forca do të shkull nga këto karrike. Përndryshe, bëjuni gati, në rrugë të sheshet e Shqipërisë do ushtojnë o djemë rëmbenjamët, ja vdekje ja liri. Të njëjtin fat panti abrogimi i ligjit të arsimit të lartë, ai për teatrin apo rishikimi i kontratave koncesionare. Nga ana tjetër, Edi Rama kishte bërë ndryshime në qeveri, por kjo nuk e kënaqi opozitën. Hipokrizia merr fund. Sot nuk kemi temë më të rëndësishme për diskutuar se sa mënyra se si do të zgjidhet kjo krizë. Ose përmes propozimit të opozitës, përmes një qeverie kalimtare dhe jo një qeverie kuklash enigmatike që janë këtu për të justifikuar largimin atyre që do të jenë në burg, ose ndryshe këtë sallë mund dhe duhet ta pastroj ai të cilit kjo sallë i takon popullit shqiptar. Por ajo çfarë ndezi aksionin e opozitës ishin në dhjetra përgjime dhe dokumente hetimore të publikuara nga zëri i Amerikës, që ngrinin dyshime për përfshirjen e grupeve kriminale në fushatat elektorale të socialistëve, si në Durrës, ashtu edhe në Dibër. Përgjigjja e opozitës ishte protesta. Qeverisë sipas saj i doli boja. Deri është paloga. Edi paloga, deri është asala. Deri është asala. Vetëm fillimi i 16 shkurtit. Thojni që s'ka parë realisht asgjë akoma. Qytetarë të shumtë u përgjigjën thirrjes së opozitës së bashkuar në protestën për largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Qëndrimi 4 orë para kryeministrisë kulmoi me sulmet ndaj godinës qeveritare. Policia u përgjigj me gaz losjellës. Selit diplomatike dënuan dhunën duke cilësuar të papranueshme. Aktet e dhunës janë shkaktuar si pjesë e një skenarie dhunëzitës të Edi Ramës të zbatuar nga narko-kupola e policisë shtetit. Mbështetjen qytetare në shesh, Lulzim Basha e përktheu me një vendim të paprecedent të opozitës shqiptare. Kam vendosur t'i propozoj grupit parlamentar dhe forumeve më të larta vendimarrëse të Partisë Demokratike të Shqipërisë djegjen e mandateve parlamentare. Koha e fjalëve ka mbaruar. Vendimi ishte i pakthyeshëm dhe u vulos në protestën e radhës së opozitës. Pasi ka bërë dorëzimin në kryesinë e kuvendit të mandateve të deputetëve të opozitës, në këto momente kryetari Lulzim Basha dhe deputetët e tjerë të kësaj force politike po rikthehen aty ku edhe nisi protesta, në hyrjen e selisë së Partisë Demokratike. Opozita parlamentare sot dorëzoi mandatet dhe i vuri kyçin parlamentit të krimit. Ka qenë veprim më i drejtë që opozita ka ndërmarrë. Për disa kohësh, ne që mbulojmë politikën, e di mirë që opozita ishte shndruar thjesht në fasadë, nuk kishte asnjë mundësi të ndikonte në vendimarrje,
përveç disa replikave, batutave në parlament, fjalimeve tjerë, në vendimarrje, opozita s'kishte asnjë mundësi të ndikonte, për më tepër që në vendit i mungonte edhe gjykata kushtetuese, dhe për më tepër edhe dekretet që kthente presidenti, majoranca nuk tregoi asnjë lloj reflektimi, por i kalonte ato më herë sapo i vinin për herë dytë në kuvend. Gjëja e fundit që kishte mbetur opozitës ishte të paktën nëse nuk ishte në gjendje që ta detyronte majorancën të respektonte edhe mendimin e pakicës, por edhe pse jo një pjesë të mirë qytetarëve që nuk i përkranin disa vendimarrjet së majorancës, vendimi më i mirë ishte që të paktën të fasadë ta griste, ta prishte dhe tregonte para syve të opinionit publik shqiptar, po se popull dhe ndërkombëtar që e vërteta është kjo. Dhe e vërteta sot kush është që kemi parlament që kontrollohet përsëri nga njeriu vetëm. Mënyra se si rodhën ngjarjet edhe sot e kësaj dite mund ta shohim, unë mendoj se ka dhënë të drejtë opozitës, sepse mënyra se si ishte ka të ndisur parlamenti shqiptar, më shumë ishte kthyer gati një parlament ku duke më shumë si një talk show televiziv ku kishte më shumë fyerje, sharje e tjerë, por fuqia kartonave gjithmonë vinte duke u rritur për kryeministin shqiptar. Në këtë drejtim them që ja ka arritur qëllimin, sepse edhe kjo ishte pjesë e kësaj fushate për të ndërgjegjësuar ndërkombëtarët. Protestat nga të përmuajshme u bën të përjavshme, ndërkohë që nga Tirana u shtrin edhe në rrethe. Ndërkohë që majoranca në parlament mundohej të ruante normalitetin, duke zëvendësuar vakancat me deputet të rinj nga listat e Partisë Demokratike dhe LSI-s, opozita përfshiu në itinerarin e protestës së saj sallën plenare të kuvendit. Çfarë nuk ishte planifikuar Lulzim Basha ishte tradhtia nga të tijët. Si shpirtin përdosin emrin e tyre, ata janë turpi familjeve tyre, turpi shqiptare. Dhuna kulmoi me hedhjen e bombave Molotov. Njësoj siç ashpërsoi toni ultimativi i Lulzim Bashës. Ja pas nuk do të ketë betejën tonë. Asnjë shans nuk ka. Ky grush kriminalësh dhe oligarkësh në komandën e Edi Ramës. T'ju vër këmbën në fyt shqiptarëve. Flakët e molotovëve duket se ishin edhe fundi i durimit për ndërkombëtarët që kishin refuzuar të ndërhynin për të zgjidhur krizën. Ata lanë mënjan gjuhën diplomatike duke paralajmëruar direkt organizatorët e protestës se do të mbanin përgjegjësi për dhunën. Organizatorët e protestës së mbrëmjes së sotme duhet të mbajnë përgjegjësinë politike për dhunën kriminale të ushtruar nga disa prej ndjekësve të tyre. Përplasjet politike forcuan përgjimet e Bild ku dëgjohen ish-ministrat e Ramës, deputet dhe shefat e policisë që komunikojnë me emrat e akuzuar nga opozita si pjesë e botës së krimit, si Ymer Lala, që flasin për manipulimin e zgjedhjeve lokale të 25 shtatorit në Dibër. Ashtu, them që po. Po ata maskaret kishin bërë në presion e mbrëmë. Presidenti i Republikës ka marrë vendimin për anullimin e 30 qershorit. Largimi i Edi Ramës është i panegociueshëm. Ramai Pavarësisht se zgjedhjet afroheshin, Basha vjonte të jepte garanci njerëzve të tij. Pa opozitën nuk do të ketë zgjedhje, pa opozitën nuk mund të ketë, është kontradiksion termash. Por skenarin e opozitës për bllokimin e zgjedhjeve rrëzuan sërish ndërkombëtarët, të cilët u duk qartë se i kishin tërhequr frenat aksionit të opozitës. SBA-t folën me emra të përvetshëm, duke paralajmëruar Bashën e kryemadhin se në rast të dhune
do t'i bllokojë hyrja në Shtetet e Bashkuara. Pengimi i zgjedhjeve mund të përbëjë bazë për të përjashtuar nga marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Përtej kësaj nuk mund të komentoj për situata hipotetike, por po, absolutisht është përgjegjësia e udhëheqësve të opozitës që në këto rrethana t'ua bëjnë të qartë për krahasve të tyre se dhuna është një mjet i papranueshëm. Po ashtu duam të dëgjojmë të njëjtin gjë nga qeveria. Pas këtyre mesazheve, flakët që dilin nga një shkollë në Shkodër, pak ditë para zgjedhjeve të 30 qershorit, ishin ndër të vetmet aksione të dhunshme të opozitës. Votimi nuk u pengua dhe dita e zgjedhjeve ishte më e qeta e asaj periudhe. Shqiptarët braktisën në maskaradën e votimit një partijak të Edi Ramës. Ato u karakterizuan nga manipulime masive. Opozita ishte tërhequr nga një prej zotimeve të saj më të forta, atë për mos lejimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Protestat në përgjithësi në botë ose në shkencat politike nuk është se gjithmonë arrin qëllimin e tyre final, që të thotë largimin e një partie nga pushteti ose largimin e një kryeministri ose një qeveri të caktuar. Protestat, sipas një prej studiosëve kryesor të kësaj fushë, Paul Gerbado, kanë për qëllim të bëjnë një ndërgjegjësim të caktuar për të treguar ndoshta tuajve qytetarëve të një vendi që ka një problem të caktuar i cili duhet vënë në një agjendë ose në majtë një agjende të caktuar. Kështu që në këtë drejtim protesta ka arritur qëllimin e saj. Qëllimi i saj që të tregonte që në Shqipëri problem kryesor ose problem themelor janë zgjedhjet e manipuluara, zgjedhjet e vjedhura nga krimi organizuar, por dhe një probleme që pasojnë si thua manipulimet zgjedhore. Kështu që në këtë drejtim protesta si thua kanë nxjerrë ose ka vënë në kanë nxjerrë në dritë përpara ndërkombëtarëve, përpara tuajve, problemin e zgjedhjeve të lira, sepse opozita shqiptare ja ka dalë të tërheqë parlamentin më të rëndësishëm evropian, parlamentin më të fuqishëm në Europë, Bundestagun gjerman me anë të një rezolute për të angazhuar që të zgjidhet problemi i zgjedhjeve të lira në Shqipëri, me anë të një reforme përfshirëse zgjedhore, e cila do të na dërgojë hap pas hapi pastaj edhe tek zgjedhjet e lira të ndershme, sepse gjermanët kërkojnë konkretisht zbatimin e kësaj reforme. Kështu që nga kjo pikpamje duhet kemi parasysh pra që kjo protestë, këto hapa të veprimet të opozitës, sigurisht që ka vendosur në agjendën kryesore të ndërkombëtarëve problemin e zgjedhjeve të lira të ndershme në Shqipëri. Pra ja ka arritur këtij qëllimi. A ja ka arritur qëllimit final të rrëzimit të kryeministrit Edi Rama? Jo, sepse kjo do ishte më shumë në dorë të ndoshta të vetë kryeministrit, por për mua, pra edhe për shumë studiues të shkencave politike, një protest ja arrin qëllimin kur vendos një problem të cilin ai shpalos në një kryet një agjende të caktuar. Në këtë drejtim ja ka arritur qëllimin. Protestat kishin vetëm një mundësi që të jepnin rezultatin për cilin opozita i hyri kësaj rruge. Do të ishte ajo që në 30 qershor opozita duhet kishte bërë atë që që deklaroi që nuk duhet kishte lejuar që në Shqipëri zhvilloheshin votime moniste. Presioni ndërkombëtar, ashtu siç ka ndodhur më parë, e detyroi të tërhiqej nga ky akt. Gjë e cila çdo akt me i cili ti tërhiqesh krijon pasoja, krijon kosto. Opozita sigurisht që i vuan sot këto kosto. Kjo nuk duket, si thua, ke mungesa e protestave. Protestat mund të bëhen, por protestat ka nevojë për një objektiv. Dhe mosarritja e atij objektivi gjithmonë, si thua, e dëmton frymën opozitare. Patjetër, pjesën më të madhe ose peshën e luanin në këtë histori do e majnë ndërkombëtarët, sepse e thash edhe në fillim. Kjo betejë, si thua, është iniciuar për të fituar kredo politike tek kancelarit e huaja. Dhe duke qenë se opozita ka marrë kredo politike, ka arritur të fitojë një rezolutë rëndësishme nga parlamenti gjerman, atëherë ajo është e detyruar që të bindet, si thua, të kërcej vallën që i kërkojnë ndërkombëtarët në një farë mënyre. Por edhe sikur të jetë ana tjetër, sikur opozita shqiptare tregoi agresive e dhunshme, sërish ajo kupton shumë mirë se edhe dhuna ka një kufi dhe dhuna nuk do pranohet nga ndërkombëtarët, sepse ajo do krijojë një precedent ose do të legjitimojë të tjera lëvizje të dhunshme ose ndoshta raste të ngjashme në rajon edhe në botë. Pas 30 qershorit, Basha u detyrua të ndryshojë strategjinë. Kryedemokrati nisi takimet për prezantimin e alternativës qeverisëse të Partisë Demokratike. 3% është niveli i cili do të stimulojë
do të stimuloj transferimin e pronës si pjesë aktivitetit ekonomik. Gabim që e kemi nisur ne. Ne ishim parë që arritëm taksën e pronës. Por këta e dy fishuan. Po ne e nisëm, është vendi edhe për të kërkuar ndjes për këtë. Apo jo, zoti Mima? Dëmin që nuk mund t'i bënte socialistëve me vot, pasolli me imazh. Denoncimet e saj për kryebashkiakët e Shkodrës, Vorës dhe Vautëdejës, si njerëz me të shkuar kriminale, i kushtuan mandatin Valdrin Pjetrit dhe Agim Kajmakut, ndërsa në proces gjykimi mbetet Mark Babani. Mazhorancës qytete kryesore ndonë persone me rekorde kriminale. Prandaj vetëm Edi Rama ka qenë aq i fortë tentacionit për t'i prekur zgjedhjes, sa dhe i vetëm e bëri këtë gjë. Por duket që Partia Demokratike ka një tendencë për të qëndruar larg krimit, sepse të ishte ana sjellta, do ta shihnim paktën në zgjedhjet e 2017-s edhe krimin të afruar me Partinë Demokratike dhe të jeni sigurt, jemi ne gjithë sigurt, sikur krimi ishte afruar me Partinë Demokratike në vitin 2017, kjo parti që është në pushtet, me gjithë, si thuash, mundësitë që ka, do kishte publikuar dhëna, por dhënat që krimi është i lidhur me një parti caktuar ka ndalë vetëm në një krah tjetër, pra nuk ka ndalë nga Partia Demokratike. Në këtë kuptim, zoti Basha po mundohet personalisht, pra që të ndërtoj profilin e vet dhe ta mbajë idenë opozitare të pastër. Çfarë kërkonte Partia Demokratike që prej shkurtit ishte një qeveri tranzitore pa Edi Ramën kryeministër, që do e çonte vendin në zgjedhje. Gradualisht largimi i Edi Ramës nisi të mos dëgjohej më në gojën e demokratëve, që filluan të tregonin si rrugdalje nga kriza, reformën zgjedhore dhe zgjedhjet e parakohshme. Ne na duhet një qeveri e re, një qeveri që çon vendin përpara në procesin e integrimit evropian, qeveri e dalë nga zgjedhje të lira dhe të ndershme. Komisionin e reformës zgjedhore, bashkëdrejtuar nga socialisti Damian Gjyknuri, që sipas demokratëve është i përfshirë në vjedhjen e votave të opozitës, PD nuk e njeh. Për këtë ka nisur punën me një grup të posaçëm, i cili ka afat deri në janar për të finalizuar propozimet e saj, e po aq edhe atë që e cilëson alternativën qeverisëse të demokratëve. Por a do të mjaftoj kjo për të rikthyer në sistem demokratët? Këtë sistem zgjedhor do të kërkoj mekanizma për të kufizuar pushtetin e Edi Ramës, do kërkoj të hyj pa Edi Ramën, do kërkoj të hyj me një qeveri po themi para zgjedhore, siç është rasti i Maqedonisë, ku 3 muaj para zgjedhjeve një qeveri tjetër përgatit terrenin, kjo mbetet për të parë, por nuk mendoj që nuk do të ketë asnjë pendes në frontin opozitar. Zgjedhjet lokale për mua, opozita do të bënte mirë të kërkonte bashkë me zgjedhjet e përgjithshme dhe patjetër do duhet të rishikoheshin edhe disa gjëra tjera si reforma e ndarjes territoriale, ndryshimi i formulës KQZ-s. Demokratët po tentojnë të forcojnë pozitat e tyre duke rikthyer bashkë me Besimin edhe të pakënaqurit me leadershipin. Lulzim Basha ka vendosur të hapë dyert e Partisë Demokratike duke ftuar që të jetë pjesë e saj çdo që kërkon rrëzimin e Edi Ramës, por gjithashtu të kontribuojë në ardhjen sa më parë të rotacionit politik. Edhe njëherë Lulzim Basha foli për hapje të Partisë Demokratike, e cila shpesh deklarohet, por nuk ndodh. Erdhën 3 emra apo erdhën 4 emra. Hapja bëhet duke ndryshuar filozofinë e drejtimit të partisë. Hapja bëhet me akte konkrete dhe jo thjesht me fjalë. Pra, fillimisht duhet krijosh besimin që kjo iniciativë është reale, që fillon që nga pranimi i dështimeve të shkuara dhe deri tek transparenca për vendimet që do të merren. Është domosdoshme sepse një hapje thjesht do të mjaftonte për të bërë, si thua, diferencën e madhe mes një force politike që është mazhorancë, e cila sa vjen dhe ngushtohet. Është sfidë shumë e madhe, mendoj, për Lulzim Bashën. Nëse i ka hyrë kësaj gjëje, koha është e shkurtër dhe i duhet një punë jashtëzakonisht e madhe. Nëse arrin të kuptoj ose arrin të realizoj, se për të kuptuar sigurisht që e kupton, që në Partinë Demokratike të gjetë mënyra, formula për të rikthyer atë pjesë të Partisë Demokratike që ka pesh ende tek elektorati i djathtë, po pse jo dhe për të futur fytyra të reja, njerëz të ri
të cilët çfarë do të lidhë me Partinë Demokratike, nuk të lidh ose me opozitën, nuk lidh vetëm dëshira ose nevoja, më saktë, për të larguar një qeveri të korruptuar, por do të lidhë patjetër besimi që ajo që do të vinë nesër nuk është një déjà vu e kësaj qeverie që kishim. Pra do të jenë garancit që opozita do t'i japi njerëzve të ri, fytyrave të reja, që pushteti i ardhshëm do të jetë si ky që kaloi, siç ka ndodhur zakonisht, që ndrohen, si të thuash, ata që ulen në karrige, por mënyra e qeverisjes mbetet e njëjtë. Kjo është ajo që i bën njerëzit të stepen, thonë dakord, ne po angazhohemi politikisht, por kush garanton që Lulzim Basha dhe nesër nuk do të veprojë si Edi Rama? Kështu që prandaj them aktet që ndërmerren sot janë garanci për atë që do të ndodhi nesër. Ta njerëz që afrohen në, si thua, në Partinë Demokratike, kanë garanci që do bëhen pjesë e garave aty, si thua, garave të ndeshme, dhe ai duhet garantojë që njerëzit që në momentin që do bëj hapjen e Partisë Demokratike, këta njerëz që do bëhen, si thua, pjesë e strukturave të reja ose strukturave të vjetra, nuk ka rëndësi, të jenë në gjendje të garojnë, domethënë të përballen me njëri tjetrin, të fitojnë kredo politike, mediatike, si thua, të votohen. Pra, nëse ky është, si thua, kjo është garancia që jep zoti Basha, kjo është thelbi i gjithë strategjisë. Në rast se ai bën manovra të tipit, mund të bëjë një hapje, mund të paraqisë një grup njerëzish që duket sikur afrohen, këto janë, si thua, më shumë, si thua, grim që i jepet Partisë Demokratike, por nuk e zgjidhin problemin e vjetër që kanë partitë shqiptare që nuk janë shumë të konkurrueshme, nuk janë shumë të hapura në këtë drejtim, pra për të lejuar garë. Por a do të mjaftoj ky aksioni opozitës për të forcuar jo vetëm Partinë Demokratike, por edhe lidershipin e Lulzim Bashës në parti? Fuqinë e Partisë Demokratike dhe të opozitës shqiptare nuk do ta shohim tani. Fuqinë e Partisë Demokratike të sigurt e kemi, do ta shohim momentin që do të hapet një horizont për zgjedhjet e reja të parakoshme. Atëherë pastaj do të pozicionohen njerëzit, do mendojnë, do peshojnë gjëra, do shohin kush është më i mirë, kush është më i keq, dhe unë mendoj se atëherë pastaj do nis vërtet një vrull për Partinë Demokratike. E rëndësishme është që deri atëherë Partia Demokratike të përgatisë partinë me gjitha metodat, me alternativën, me hapjen, që ta kthejë nga një parti e fuqishme denoncuese dhe protestuese në një makineri të fuqishme elektorale. Pra kjo është sfida që e pret ndoshta në vitin 2020 Partinë Demokratike, kalimi nga kjo tek tjetra. Por në momentin që të hapet horizonti për zgjedhjet e reja, do ndryshojë menjëherë edhe mendimin e njerëzve, sepse do duhet të balancojnë për këtë do shkojmë, dhe atëherë do shohin që vërtet kjo parti është një alternativë më e mirë, ky lider është një alternativë më e mirë, sepse kemi arritur në pikën ku njerëzit mendojnë që vetmja gjë që ka ngelur është pse nuk është dorëzuar akoma zoti Rama, pse rri akoma në pushtet.